Qendra kulturore dhe filozofike Akropoliri ka promovuar në Korçë botimin më të fundit romanin Alkimisti. Në këtë vepër tregohet aventura më fantastike që një njeri mund të përshkojë, që është një udhëtim i cili bën të mundur heroi të librit njohjen e vetvetes. Alban Avdullaj, antar i qendrës Akropoliri, shprehet se promovimi i këtij libri ka tepër rëndësi për ta, për vetë mesazhet që përcjell. Kryesisht tek të rinj, ndaj kanë zgjedhur qendrën nënore për të bërë promovimin e mëpas, do të vijojnë me qytete të tjera të Shqipërisë me prezantimin e këtij libri. Sot ne promovojmë librin ton Alkimisti, i cili është botuar prej themeluesit ndërkombëtar të Qendrës Kulturore dhe Filozofike, i cili autori është Jorge Angel Livraga. Libri flet për një proces alkimie dhe procesin e alkimisë, në të cilën një person i caktuar arrin të shndërrohet brendësisht dhe të gjejë atë personin e tij të vërtet. Një person shikoj veten e tij në sy, domethënë gjithë potencialin që ka, dhe praktikisht në këtë pikë ne shikojmë atë procesin e përsosmërisë. Dhe gjithmonë bëhet analogjia midis një metali i cili shndërrohet në ar, ku është analogjia që përdoret në mënyrë të vazhdueshme me krah procesit të alkimisë. Pablo Simoni, personazhi kryesor, përshkon një udhëtim nëpër qytetërimet e lashta gjatë kohës së Inkuizicionit në kërkim të trashëgimisë së traditës. Përgjatë udhëtimeve takon mësuesin e tij në Indigjano, Brunon. Së bashku vizitojnë Egjiptin dhe kthehen në Europë për të shpërndar dijen mes njerëzve. Ky libër do të jetë në shitje prej ditës së sotme në të gjithë libraritë e qytetit të Korçës.